Shtetet Bashkuara të Amerikës duket se gjejnë një pozitivitet në këtë marrëveshje dhe duan që ajo të shtyhet përpara. Përfaqësuesi amerikan Escobar para disa ditësh, para se qeveria jonë të merrte një vendim për targat, theksoi se marrëveshja serbo-kosovare është vetëm disa javë larg, që do të thotë është shumë fare afër që ajo të mund të nënshkruhet. Disa nga premisat që kemi parë në këtë marrëveshje, në këtë draft, do të thosha prej dy faqesh, është se ka disa elemente që janë pozitive, që në rastin më të mirë do të mund të merreshin parasysh nga pala kosovare. Problemi është sërish, mendoj, kokëforcia e Serbisë për të mos pranuar asgjë sa i përket Kosovës. Do më thënë, politika e Miloševićit është gjallë dhe shumë e fortë. Dhe këtë bashkia ndërkombëtare duhet ta ketë të qartë. Nga një herë ne habitemi, sidomos nga Bashkimi Evropian, për mirëkuptimin që po tregon ndaj Serbisë përkundër fakteve që flasin për një politikë të vjetër hegemoniste dhe përkundër faktit që ajo është rreshtuar me Rusinë në këtë politikë e cila është duke u dënuar nga mbarë bashkia ndërkombëtare. Ky është problemi elementar. Megjithatë, unë mendoj që është mirë që të ketë një presion vazhdueshëm që ky draft të diskutohet, dhe të shihet në vërtetë se çfarë paraqet ai dhe se a mund të ketë në të diçka që mund pranohet. Unë mendoj që Kosovës do të kishtë asgjë për të humbur, ndonë se ajo është ty në procesin e njojës për disa vite, si që mund të shihet nga ato që kanë dalur në opinion, dhe që ajo forcon pozicionin e vetë kundruar bashkisë ndërkombëtare dhe kundruar përpjekjeve të saj për të antarësuar në disa prej institucioneve të rëndësishme ndërkombëtare.